largon nga kanali jon se do shpim me disa kon greke pastaj. Falenderoj shumë. Hopa. Ate do rëndë të beri, respekt do të falenderoj shumë. Djalo, kështu mos mu vono, pra se kamera kështu ma. Përshëndesim, përshëndesim e rango. Përshëndesim nga bërë libra, Djalo, kështu mos mu vono, dhe ma lidri, respekt e përshëndesim. Pra se kamera Dika me mbroma Këtë shahini me mbroma Ajde Juli Mustafa Këtë kënëvë të zemra Didi Spital me mbroma Kurelli, respekte shumë Deruar Përshëndesim shqiptarët i migrim Përshëndesim shumë që janë support i onë Sa shumë ty të kam dashur Më mirë me ty e fugara Se sa pa ty e i pasur Më mirë me ty e fugara Se sa pa ty e i pasur Hajde ujtë zotë në shala Delishi me mbrama dhe, përshëndetje nga sandarini qonat Një natë po pia me shoshëri Do li për ty më dhamë E grita shishe të ambari Më të drëkesh e urmëra E grita shishe të ambari Më të drëkesh Më mirë me ty E fukara Se sa pa ty E i pasur Më mirë me ty E fukara Se sa pa ty E i pasur Për ati Vetëm qaje Ska no Jetë qeshje Por të rrisje si e marë moj Ajde, ajde Ti vetëm qaje Sra noj e të qeshje Por të rrisje si e marë dhe më thoshe Ajde, lali, ajde Ajde, lali, ajde Ajde, lali, ajde Ajde, lali, ajde Rama Miri, Rama Valdezla, Valdez, Valdez, Sultan Gastrade, Didier Gastrade, Skelte Periu, Valdez, Shum. Ilona Idri, Rama. Respecte, Elmana, Valdez, Shum. Respecte. Demir, Gure, Respecte, Elmana, Valdez. Cine piese dizionale, Zuea Mezzo, Rama. Shurova si dhe buku Toni U si dhe djallë si së Ti më karove, më shkatërove Ma more rinina Shurova si dhe buku U si dhe djallë si së Ti më karove, më shkatërove Ti vetëm qaje, stranoj e të qeshje, veshtërisje si e marë dhe më thoshe, lali gajde, pra ti vetëm qaje,
Στρατόιε τη σχέση. Πορθουρίσιε σιε μάρ, δε ηθώστε. Άιντε τζιάρ πρατσούνα, δόβα. Γεια σα, κόρτσα. Βαδιέτε, βαδιέτε. Αιτήν θα δίγουρ, δέκατα. Ρίστον, θα τζος μουσίκ, δόβα. Σε το τραμστό, έδε τη ρακίνα. Σε κουριά μη πήρω μοηλούνε στα γεδόν στου πίνα. Το θαμψό, πότερη σαν τεβδές. Σε κουριά πατύω μοηλούνε γιώνω που σε χες. Σαν τεβδέστε μοηλάλη κάτι. Σε κεσμόνιε με δέξτε κτί. Σκαπετάρε με αιτή. Πάρτε μέρο μας σε φοβή. Σαν τεβδέστε μοηλάλη κάτι. Σε κεσμόνιε με δέξτε κτί. Σκακτάρε μου γιατί πάρτε βέρου μόσε πόπι. Ο Βαδιέμα Ιρούτε μπώνει στα μασούμ σέρνε σε κοινή μουντή. Λιούγου κουστό να τη γιόν. Πέντε πιέσαι στα μασούμ σέρνε σε κοινή μουντή. Τι πιέρτε το Ιούιτ να γιόν μουντή στόντε. Respekte ver Ιούβε. Σαντε μίνι respekte παντέι σούμ. Respekte Αμερικά. Αγροντή ο Σε κουριά μη πήρω μόι σέμορ, διόσο τέλεγα σπίριτι. Το θαμσόι, τέρισα τεπτές. Σε κουριά πατύω μόι δούλε, διόνου που σε χες. Σαν τεπτέστε μόι λαλκάτι, σε κεσμόνιε με μεστεκτή. Σκακτάρε μόι ετή, πόρτε βέρω μόι σε φοπή. Σαν τεπτέστε μόι λαλκάτι, σε κεσμόνιε με μεστεκτή. Σκακτάρε με γιατί πέρτε μέρες από Θεό Παλμάν. Παντέι στα μη πάρτι, όπα, ρεσπέκτε, τικάν. Παντέι σου. Ρεγιάν μάτα, μπρόπατα. Γεια σου, Ρεγιάν μάτα, μπρόπατα. Μπρόπατα, μπρόπατα. Δέστε μου λαλκάτι, σε κρυσμόνιε με δεξτεκτή. Σκακτάρε με γιατί, πόρτε βέρω μου σε φόπι. Σαν δέστε μου λαλκάτι, σε κρυσμόνιε με δεξτεκτή. Σκακτάρε με γιατί, πόρτε βέρω μου σε φόπι. Γυρούτε μπορεί στα μασούμ σέρνα στην κοινή μοντή. Μην το κουστά να την αφιές προσθέτε μίστε Ιούι, όπα. Σιτς κασία τότε τούα. Ρουζέτε να δυνιά. Ει λούμα ίση κασιούα. Πριν αυτέκια γιο, γιο νουκά. Σκατσία τότε τούα. Είδα η τερβίση με νόμα. Διόνου χέδεν να δυνιά. Ειλούμα ίσι κασιούα. Βρήκα δέχεια γιο νουκά. Διό μος με μουγκό μου ήταν. Μος με σορτό μου ήταν. Σύζε σαμάκαστα. Με σύρδε σαν δεσί. Διό μος με μουγκό. Σε ζαμάγαστα με συνεσάιτα ζει. Τα μορφωπέτα με πρόβλημα, με πρόβλημα, με πρόβλημα. Ει φαλμίδα στη πουδιέρα. Δεν τα κέτσα τα
verdad. Ese amor es el destino. De noche yo os vela. Αφάλι μη βάστη που διεγέρα με τα χέξα τα σεμτά. Για σακέστη. Όσε μ' αμόρε σε μρωτήμε πιχέτα ιός με λάσκο. Ιό μος με μουμπό μου είναι, μος με σορτό μου είναι, σε ζέσα μ' αγαστά. Με σύνε σαν τα ζή, κόσα κόσα το σου εσόρτο μου είναι. Σύνε σαν τα ζή, σου θα περάσω. Άιντε, άιντε, γκίστη, όμα. Προσεχθείτε, γκίστη, διτζέ, respect. Είμαι βαντέρι τσούγκες, βαντέρι τσούνα. Τανίστα, όμα. Υπότιτλοι AUTHORWAVE στα μασούμ ξέρω να σε κρίνει μόντσι. Γερ μόντσι, γερ και δεν δεύει, δεν δεύει, δεν δεύει, όμα. Τι μαμά να δει, τι τσμόσε πιζό, το πιλότα μπες, το μοίρα. Μαμά να δει, τι τσμόσε πιζό, Πιλότα μπας, το μοίρα. E a tolger seta, moi mas custive so. Mi brida nunte, sens mundem ti duroi. Mura cipte non ishan, ora io si aborivam. I gugon sapes me de miese, i cune me la. Mura cipte non ishan, ora io si aborivam. I gugon sapes me de miese. Ladies and gentlemen, falemderit shumë gjithve, falemderit. DJ Shaini, number one. Jurit Zoti, inshallah. Falemderit shumë edhe ju isha lutur sa ma shumë share nëse keni mundësi. Nuk u kushton asnjë gjë, vetëm thjesht për njerëzit që të kenë mundësi të gjejnë muzikë nga këto muzikanta dhe Juli Mustafa. Nuk banana ma për ju, ma besoni. Princes kina hyja koma në pogonishte. Që da dhe gjoni shtruar fare. O Juli, po kjo koronavirusi... Na ka bërë mirë, na ka bërë mirë. Na ka bërë mirë, po... Na ka bërë mirë. Na ka prishe dhe punë, se... Dal nga dal do fillojnë dhe gjitha të shtruar. Po... Të marrë kuptim jetë asërisht. Shko, në fakt... Fatikisht, Juli është një nga këngëtarët shumë të mrekullueshëm edhe është... Ka qenë edhe në Amerikë, ka bërë shumë koncerte. Edhe Juli a mësu me koncerte me gjona. Edhe ne, por Juli është artist në vete. Edhe ka prish këgja punë, por inshallah Zoti e bëf mirë. Sepse... Atërë si që thash pak më përpara dhe gjesha ini, që zdo gjë do marrë kuptimin e vetë, jeta do marrë kuptimin e vetë, zdo gjë do shkoj më së mirë, unë besoj në Zotë që... Çdo gjë do shkojë mirë. Patjetër që po. Të gjithë ne do zëm vendet që kemi pasur, do marrim jetën që kemi pasur. Fatikisht mos kishte qenë kjo garantina, më fal. Fatikisht mos kishte qenë kjo garantina. Jo, s'do ishim mbledhur këtu pas. Nuk do ishim mbledhur, asus do të çapo këtë emision. Emision, s'mund të them emision, po është mini. Një mini, jemi shpresojmë. Thjesht për njerëzit, për miqtë tonë e bëjmë këtë punë, nuk ose bëjmë ne për biznes, nuk është biznes. Kjo është thjesht edhe këto miqtë vinë vetëm për mua, edhe për ju që na ndiqni. Zoti ju urojë të gjithë dhe herë falënderit sa më shumë shërë nëse keni mundësi fjala për Julin. Atëherë do doja një falënderim edhe njëherë që na ftove, edhe të kalojmë sa më bukur këtu bashkë. Në vazhdim do doja t'u prezantoja edhe njëherë ustain tim te Lando Feton. Patjetër që po. Mi miri për jugun, andaj veri juglindje.
një ndër të stallarët më të mëdhenj, e them me plot bindje këtë, i cili ka marrë pjesë, mund të them vetëm një frazë të vogël që vlen shumë, BBC-a në Angli, bashkë mori të Landon Mustajn dhe shkruajtën, i ngjizuan, si mund të themi, disa këngë dhe si që themi ne, sa avazet të vjetra, dhe një ndërto ishte dhe kabaja, kështu që Mustajn eftoj të luaj një kabat bukur nga jugu, si që di vetë, e mandej si do zemra ti. Unë me këte kabat do të përshëndes një mikun tonë për bashkët, Erges Lapin, Gesti një, edhe Redi Selimi që ndodhet në Amerikë, në Florida. A i thotë, unë e thotë, maroj vdes mas... Pa tjetët, ashtë i po filluam me përshëndit dhe nuk do mbarojmë. Jo, janë disa që mund t'i bëjmë pausë, sepse nuk mundet që t'bojmë gjitha, për jesi, por... Gesti dhe përshëndes unë se kam frikë se më bënë postoblok të shpia, aty du më thënë, te lagja më del para. E përshëndesim Gesin, përshëndesim Thanasin, e përshëndesim gjithë miqt nga jugu, dhe shkëmë një gaba ekstra nga maestro. Gjithashtu dhe miqt nga Veriu, përshëndesim edhe klarinetistin në Vrus Vendon. Në Vrus, respekt e falenderoj shumë, dha, falenderoj shumë që je pjesë e kanalit të Gjoj Shaini Show. Falenderoj shumë.
Atëherë përshëndesim dhe adresën e Facebook-ut Shqiptarët e Emigrimit. Hajde zjarr. Të lumë goja dhe durët, gishtat, respekte. Ce li trânda a fi Cântă-n roșu, drama
përshihur, spekte. Kur ma i zje valena, në majra të këmë sëmë, oritur qëve vogëna, me nëse të sëmë sëmë. E kur ma i zje valena, me majra të këmë sëmë, oritur qëve vogëna, me nëse të sëmë sëmë. Il shiko moj qupë sëmë, ka këndoj il birili, se to në majo moj, se lindrë nga fili. Il shiko moj qupë sëmë, ka këndoj il birili, se to në primo moj, se lindrë nga fili. O mora qifte, do nga përgja, jaman shok, o more jaman, jaman. Mora qifte, nore do nga përgja, jaman shok, o more jaman, jaman. Dhe bërë e sama shumë shërë, nësë këni mundësit të gjithë mishte juve, këni mundësit të gjithë muzikë, për ndërej shumë adherë. Jaman shok, o more jaman, jaman. E qifte në me gjithë zaga, jaman shok, o more jaman. Jasha me tërkoka. Si për në marë, jaman shok, o more jaman. Dhe lami e sekte, sekte, me dhe qëmë. Nasi, roma, nasi. Antja ziri, respekte. O bashkja dy more të kukura, jaman shok, o jaman, jaman. E bashkja dy të bukura, jaman shok, o more jaman. O cilja të more përqenë më qash, jaman shok, o more jaman. Të knëftë zemre i shalos, Zotë. Falemderi shumë, DJ Shaheni. Falemderi shumë, edhe njerë përshëndetje për gjithë një që kemi këtu live. Djema, e shumë që kemi komente nga më të ndryshme, di falemderoj të gjithë nga zemra, miqë,
e të gjithë që janë këtu. Falënderi, respekt, falënderi. Do doja të vazhdoni me një dy këngë veri ose sepse kemi edhe kërkesa. Patjetër. Atëherë shkojmë me disa këngë nga Veriu. Për kënaqësinë e gjithë miqve nga Veriu i përshëndesim. Respekt edhe për herë për ju. Andi Aziri, respekt edhe vëllai, falënderit shumë. Sa ma shumë share, sa ma shumë shpërndarje nëse keni mundësi. Faleminderit të gjithë miqtë e mi. Hajde fillim të dalim. Hajde na mendi rrobat, okay. Hajde të shajini rrobat. Arbashev, falënderit shumë, falënderit shumë që je pjesë. Ju gënalit të përshëndesim dhe zinjuan, opa. Ajde ta manzojna, valen me shamia. E këtu ka ardhë Kosova, tu e tam Shqipënia. Këtu ka ardhë Kosova, edhe qamëria. Shumë share nëse keni mundësi. Respekt për gjithë. Pato Samati. Përshëndesim Pato Samatin, Quna dhe Piano Parit, Dy Londër. Mari dushën krye. Lulja qelsaksi, hajde, lulja qelsaksi. Oj, lulja qelsaksi, hajde, lulja qelsaksi. Ti kamërën dashni, moje vogë, no.
është po je vogël. Ai usta, hajde vogël. Jasha Vladimir Katricani, Jasha Vilaliza, falenderoj shumë. Respekte për ju. Hajde Amerika. Së shpeti të jemi në Amerikë me këtë burë. Së shpeti. Sa ta me rrugët edhe. Lirë garaj, respekte. Bashkë të jetojmë, në marun dhe ve shpirtin tim. Një jetëre, flota shuri, sot marun kjo peqani. Bashkë t'jetoj, marun dhe ve shpirtin tim. Një jetë ere, plota shuri, sot marun jo veçani. O, hide valen, lulia, hide, hide valen ti, o, moj sorgave. Vale, vale shqipëtare, një besharke për të marë. Vini fort, ju da hire, derin atën vorë. Vale, vale shqipëtare, paska një jetë ashtërës. Vale, respekte për të gjithë pjesë e kanali do të DJ Shaini Show. I lutem poni sa ma shumë share nëse keni mundësi. Ju ushtë në ati gjonë, vetë pjesë për të shpërndarë, vajtë e shumë. Përshëndesim dhe adresën të zbukut të umë gjithën Dibranën, vajtë e shumë i shemi, vajtë e shumë i përshëndesim gjithë Dibranën të do të ndodhen, vajtë e zjarë. Përshëndesim dhe Raman Bokan. Hajde në sjarë. Ne do mansoj në këtë rinim, një doli për kërshin grem. Je si kur zanë nga kanë zili, se martogemi me të dy. Ne do të mansoj në këtë rinim, një doli për kërshin grem. Je si kur zanë nga kanë zili, se martogemi me të dy. O, hide valen, lulia ime, hide valen ti, o, moj sorkade. Vale, vale shqipëtare, një besharke për të mërë. Vini fort, ju da hire, derin atën vot, për gjësimin ton. Vale, vale shqipëtare, paska një jetë ashtu. Vale, vale shqipëtare, paska një jetë ashtu.
falendej shumë. Hajde, hajde. Hajde shkëm e pipzat, zjerë! Hajde garaj, respekte, falendej shumë. Falendej, nga përënodja, respekte, doa njata. Falendej, miku im, i tërvorje. Ju lutem bëni sa më shumë share, jeni pjesë e kanalit ton DJ Shiny Show. Falënderit të tjerë. Ecë, ecë, ecë. Jemi shumë dobë. Hajde, hopa. Ja, shërë për shehu. Hajde, kena të hudi, respekte. La jena je krysi rosa Sa na se kryse në goca Sa me na se kryse në goca La jena je krysi rosa La jena je krysi rosa Sa me na se kryse në goca Sa me na se kryse në goca Ajde, ajde, asha usta Jeni pjesë e kanalit tonë, të gjithë shajnë e shohë. Jeti të të qënë mesajë, po në gjithë njërë me tjetë falënderit të rejë. La jena e krysi vëllumbi Sa me na se kërëse në qumbi Sa me na se kërëse në qumbi La jena e krysi vëllumbi La jena e krysi vëllumbi Sa me na se kërëse në qumbi Sa me na se kërëse në qumbi Gjibre Goldi, respekte! Në të tjega, respekte! Në një të të ka, të një mande Mos po e shpish mame Njeri u
të kam bërë i ri Kur më shkon nga dal, nga dal Më përdrivesh si një gjall Shtë kam bërë i njeri Si jam në gogja djar Andej shumë adresa gumë një një prane Dhe lutem a shpërndaj pak nëse kem mund si pa A shpërndaj pak Edhe i përshëndesim adresa gumë një një prane I përshëndesim një një prane Andej shumë Si për gjurit se ma mba Shtë kam për njeri ti mos një gjërba Kur më shko nga dal, nga dal Më pëndri dhe si një gjall Shtë kam për njeri se jam po që djall I më vjen e më shko Me rakun më shton Shtë kam për njeri se mo më përbon Ti më vjen e më shko Mera në mashton Shtë kam dhari mjeri Pse më të vërtur Ojërët zoti Edhe është privileq shumë i madh Falem dhe Ta kem Julin Edhe është i pare emision Shqipëri Që bohat në të loj formati Me kushte karantine Falem dhe dhe Juli që pranove eftesen Që ti është pjesë e DJ Shinit Show Ndjem shumë e fatë që ju kam sonde Ty të parin dhe mishë tuj dhe kolegë që punon bashkë në brevente me to Falendrit Atere, DJ Shaini, jemi mirë në të fush Ka ti e së të dush Ja marja Oke, okay, edhe njërë gëzuar që dhe ju përshëndesim Djema A kemi arruar ato këngët greke që nga the pak më përpara? Pritëm dhe se... O jemi heret akoma. Heret akoma? O, pa tjetër. I bëjmë tani apo t'i bëjmë pak më vonë? Kur si dushti? Mendoni? Kur dushti? Okej. Okay. Glika, glika, maestro. Fisirika me gjera. Hajde. Atere mi shtemi do përshëndesi me disa këngë greke mërse unë nuk i këmë vonë do të në tjera sepse... Për drejta autorit, është shumë problem për divu këngët që janë në YouTube edhe nuk i vem dot se na bllokojnë kanalet, kështu që domthon jam mundur mos i vem. Edhe këngë shqiptare jam mundur mos i vem, mos të hapim probleme me gjyqje, me shtete, me të tjera me thash. Ky është emision thjesht për të kënaqur njerëzit edhe fancat ose më saktë për të kënaqur gjithë njerëzit që na kanë respektuar dhe na kanë pruk këtu ku jemi sonde. Faljush. Faljush jam prapë këtu sonde, sepse ne morëm si thjesht për të shtyt disa ditë kur njerëzit na respektojnë jemi detyruar të dalim edhe dy herë dhe tre herë në javë. Faleminderit juve që na keni pruar këtu sonde dhe faleminderit miqve të mi Julit dhe shoqërisë tit që na shoqërojnë sonde me non muzikës. Do shkojmë me disa këngë greke për miqtë ton. Faleminderit edhe i herë. Juli, ju përshëndes gjithë miqtë e mi që shoh që komentojnë kështu që këtu në ku jemi live komentojnë të gjithë, i falenderoj nga zemra. Edhe vazhdojmë djema. Dhe përshëndesim të gjithëve me disa këngë greke Ekstra vetëm për ju bish Dhe përshëndesim emër për emër me dorën e zemër E themi ne nga Valencia Falenderoj shumë e dhirë Glika, glika, glika mu glika, glika Glika mu e lështina Përshëndesim mirin që unë dhe sotorini Përshëndesim gjithëve me dhe shumë Dhe mirë bardi dhe respekte që kam Glika mu glika, glika Glika mu zemër Glikjamu e lështina, galijamu e lështina, galijamu e lështina Gremata respekte, lupa Glika, glika, da finja su glika, glika Ta filja su glika gjej, o mërdja su glika gjej, o mërdja su glika glika
Da vinja shumë i ka këli ka da vinja shumë I ka keni o mor vinja shumë I ka keni o mor vinja shumë Ajda, të në bandrej shumë Njena da udhja shojde, boj pala papit dhe mondit Edhe vullnetit sa rova Respekte dhe ju e të gjithë Dhe mi merje, sute Të kam shpirtet të
kam zhar Do të vino të rëmej Në në shkur të ishej Të në zemral ma thoj një pjall Ma keshën zemral në lak Shpirti tim ty do t'a jap Bash në të marim për lak Se shpirti tim ty do t'a jap Bash në të marim për lak Shalos, faleminderit, faleminderit shumë. Juli, DJ me faili je i mrekullueshëm. Po po jeni ju. Unë e iskon diskon. Shumë shumë të mrekullueshëm janë ata që na jam jam po dhe unë si blendi fes ju këtu e di unë. Rreti ti. Dhe si lu mirë, po të shoh se djema që kanë këtu përballë ju me doli atje ku donte se ka një orë gjysmë që ne mundohet ta nxjerr këtu as më nxjerr dot. Dua të them do të them Juli, ne kemi shumë miq nga Tirana. Unë do mundohem her pasere, gjdo jaft kem nga një mik
si Juli, si Perlati dhe si Redin Gjeta që ishin këtu. Unë i falenderoj emër për emër të quna se më ka ndonjë një support shumë të madh. Edhe i falenderoj me zemër shumë të madhe. Juli, ne kena dhe mishin nga Shqipëria mesme, vëlla. Do shkojmë në një plan, ta ndezim i çik kështu atmosferën edhe për këto miqt. Patjetër përshëndesim dhe afrimin, afrim of view, no afrim, po ku je më lart, se ke hum fare më. Albon Zeneli çuna. Jo ndoda, respekt e joni gjikant. Albon vaja, respekt vëlla. Ju përshëndesim emër për emër të gjithëve, Zoti rujt. Faleminderit shumë që keni shkruajt edhe jeni bërë suporti jon sonde për të ngjuh mikun ton Juli Mustafën. Përshëndesim edhe ku je për Joker Revert? O, Ermal Pepa, gjigant. Faleminderit shumë Ermal Pepa. Shumë koleg na kanë ndjek sonde, mik muzikanta flas. Ju falenderojm të gjithë. So me DJ-t jam armiko ti. Skam, s'kemi DJ këtu. Jan gati veç rrin me fisha ndorë dhe paf me ta skam. Kemi disa për 300 e ka. Respekt, respekt për ju të gjithë dhe faleminderit shumë. Ju lutem bëni sa më shumë share nëse keni mundësi. Juli Gazazi gigantje. Faleminderit shumë. Përshëndesim gjithë miqt Tironca dhe gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Respekt për ju, faleminderit shumë që na keni ndjekur not për not. Do mundohemi të aplikojmë dëshirën së shpejti do kemi një super orkestër band si këto që jemi sonde, do kemi një nga Shqipëria mesme që nuk do të lejmë mazore, pa problem. Javën që i vjen është e garantuar me kjo punë. Faleminderit shumë. Do kemi shumë surpriza këtë javë dhe javën tjetër që vjen në vazhdim. Faleminderit shumë. Oh, nuk e shtyllam, oh,
Ajde për të diga, që kam respekt dhe dha. Kurri, respekt dhe bandeqë. O, kjo me ga dali moj goqe, mos u mujote. O, me ga dali moj goqe, mos u mujote. O, se na se mërmon shpirto, shmë kek bu. Se në zemër moj goze, o që më ke kohë. Respekte e vajtë diga, kira. Respekte e shumë dhe pjera bari, të onda. Përshëndesim dhe Përla Qeqeri, i kanë Përla Qeqeri, oba. Sta mura, o si te qontja revania, o sta mura. Kam dyqanin ke Serbia, e ju sta mura. Si te qontja revania, o sta mura. Hyre, hyre, sta mura. Ka të sopa për një pare, o sta mura. Hyre, hyre, e ju sta mura. Edward Cipolli, u e mërdaj. Respekte. Respekte. Kure kam dyqanin bashkë dhe një ustamura. Sa njëri për karohë të zemit e ustamura. Kam dyqanin bashkë dhe një ustamura. Sa njëri për karohë të zemit e ustamura. Ej, direk, direk, e ustamura. Ka të sopa për një pare, e ustamura. Bire, Gusta Mura. Ka të copa për një pare, o Gusta. A prima vdio DJ, respekte qikan, ka të e shumë. Ka të e ku. Djerë, djerë, djerë. Gazazi pure pure che io samura altro sopra per ricordare o samura e pure pure o samura altro sopra per ricordare o samura e vlo zemra faleminderit shumë faleminderit shumë DJ Shaini fjala për ty. Fjala është se pasaj do më thuash që do ta bëjmë si te Blendi Feziu ose te Alia Çanësh, ja mu këtu. Shikoj në fakt unë do doja të prekja edhe një tjetër trevë. Kemi lënë jugun fare, jugun. Ose kemi lënë jugun, ose s'kemi fillu akoma. Jo, jugun fare poshtë. Ora pas kemi fillu akoma. Dëgjo. Okej. Unë kam qef të marrim një të shtruar, si themi ne digjit, dhera si fare. Ata po them edhe. Usta, këputi një, si që ti veti, def. Atëherë ju përshëndesim edhe njëherë, falënderit shumë që jeni pjesë e kanalit tonë, DJ Shaini. Ky kanal është thjesht vetëm për të ndash njerëzit, nuk është kanal për biznes. Kështu që domthon, ju falënderoj shumë edhe njëherë, falënderit shumë që jeni pjesë këtaj. Do shkemi disa kong nga jugu
Falenderoj shumë edhe herë. Dhe gjithë kanë shkëmbë. Baba. Ju lutem sa më shumë share, sa më shumë shpërndarje, lutem falenderoj.
Edhe këto zemra inshallah Juli Mustafa o gigant. Ore moj kunave njare Lejo moj leshme Dësime barës dhe të bërdojt shumë baba njare Ajde moj kunave njare Lejo moj leshme Sa jo me pesa Gjane le shver Me mujtë sa jo me pesa Gjane moj le shver
DJ Shaini on the stage. Linja për ty, DJ Shaini. Linja, sonda është për ty. Ah. Më duke se fitova vendin e punës. Po t'ishte për mus. Isha në regullu në me këto garrublat e mija. Okej. Po... Jo, ma thua e ti. Ose ti e shef më mirë aty në Facebook. Unë e shof mirë këto. Dun nga veriu, dun nga... Po do bëjmë një gjohë nga veri, po të bëjmë një... Pa tjetër, djema, ajre dhim pashën. Ajde, shkojmë për diper, shkojmë gjithashtu për adresen, këtu më lidhen dibranet, i përshëndesim gjithë dibranet ku do që janë, në bashkë Shqipërinë edhe në bashkë botën, bas këtyne do shkojmë një dykon kurbeti, për gjithë miqë që ndodhen në kurbet, i përshëndesim. Ekstra, përshëndesim gjithë dibranet ku do që ndodhen me kongën e Ajredin Pashës. Ekstra e kënduar nga Juli Mustafa, nga një mik dhe një shok i jon i vjetër,
nga Korça. Hajde, opa. Omor bre, sabre, je za nalaga.
Vdesim gjithë di pranat ku të gjithë Faleminderit, kjo ishte për gjithë, gjithë shqiptarët, gjithë shqiptarin anë mban botës. I përshëndes, vazhdojmë edhe një këngë Xhamadani via via dhe vazhdojmë edhe të tjera. E di që është pak vap, po vjen Behari, po s'kena çfarë më bë. Por hajde djema. Ja pra kjo është Juli Mustafa. Nëse Juli Mustafa keni dëshirë të keni një dasëm që ta mbani mend qartë, Juli Mustafa në Facebook e keni Julian Mustafa dhe fanpage. Gjithashtu, nëse doni këngët e këtij në YouTube, Julian Mustafa. Faleminderit shumë. Na ndihni, na ndihni, na ndihni. Na ndihni se do kemi gjëra të bukura tani. Brapa, do kemi gjëra të bukura. Faleminderit edhe herë. Hey, hey. Hajde, hajde. Tjerr. Hajde shqipe. Hajde së ndelama. Go
Shkodra, Shkodra, pa tjetër, po së mërësit dhe shkëm pas të me konë Shkodrone, po pa. Kom një loti konë si arë, e në sheku jam shqita, e kur male tim loj bora, për atë dhe kënë si amora. Arsimë, se shumë kërën gëllë në tjetër, e kur male tim loj bora, për atë dhe kënë si amora. Ju lutem poni sa ma shumë shërë. Shama tani via via, është Kosova, është Shqipria. Resi zemër qitelia, osa e madhe, është Shqipria. Gjama tani via via, është Kosova, është Shqipria. Resi zemër qitelia, osa e madhe, është Shqipria. Gjësime për Shqipni, laj për sjela i drinizi. E unë isa për me arde, por si bala e drinit parde. Dhe unë isa për me arde, por si bala e drinit parde. Gjama tani via via, është Kosova, është Shqipria. Resi zemër qitelia, osa e madhe, o Shqipria. Gjama tani via via, është Kosova, o Shqipria. Resi zemër qitelia, osa e madhe, o Shqipria. A kena i qitelia, tje mërtjan. Ajde zjerë. Gjithashtu përshëndesim kompaninë Alfa Soundit. Nëse të shironi një dasëm të fukur, kompanija Alfa Sound, Dryqim, Lidohov, Koni, në Qeran. Gjithashtu dhe të muse, përshëndesim dhe kashin të umblirën të pranës. Gjama tani via via, është Kosova, është Shqipria. Resi zemër qitelia, osa e madhe, është Shqipria. Ja, është ashtu umblirën t'i prane dhe respektet për ju, pa një qënë. Gjama tani via via, është Kosova, është Shqipria. Resi zemër qitelia, osa e madhe, është Shqipria. Jemi ne, jemi ne, dim nga troje tona. Nuk në ndalë të shkush, vluturo Shqiponja. Po janë flamurat, po janë flamurat, opa. Po të reto kamion, lisa e dhe male. Se ne jemi një kohë, Shqipëri e madhe. Unë jam ku që si, ku që si jam unë dhe ti. Ku që si, me të zemrë kemi sot. O flamurit më i bukur bo. Me të zemrë kemi sot. O flamurit më i bukur bo. Faleminderit, faleminderit, që Shaini jemi mrekullueshëm edhe ne po ashtu gjithashtu, edhe një herë ju përshëndes gjithë dhe faleminderit që jeni këtu me DJ Shainin në të gjitha eventet, të gjitha programet që performon live dhe servir për juve live. Kënaqësi e ime. Tani nuk e di nëse duam të vazhdojmë akoma, por them se do të shkojmë ja dy këngë Shkodrone edhe po. Ja dy këngë Shkodrone edhe pastaj dhe shkëm për një mbyllje spektakulare me një serenat përçare. Në fakt, unë mendova që mbylljat ishte kjo. Ska më bukur se me një Gjamadan via via dhe me një kuqezi. Kështu që edhe njërë do duja të falenderoj aty personalisht, gjithë shuna dhe stafit tu, falimderi shumë. Në visham ti, nishtë e mi dhe grupin ti muzikor, Eraldo Feto, Telando Feto, i dashtu Rikil Najdalari, edhe veden ti me falimderi, sigurisht që po. O, të rritë zotin. Falimderi gjithë. Atere, të lekt i morin të ty shkrim mbi shtëpi se babë pirë. Pa pra, ti morë ti solli do të çosh, s'kam çfarë bëj më.
Ose na bëjku nga të shpia, se s'ke në shumë. Nuk ka nga si matë modhe që të punoj e bab e birë të një din zanat. Respekte për këto artistat, respekte. Unë për e të pari këmë të kuson të këto, pa të kishtë me një këntë tim virelisin të e kam edhe në Facebook, por që jam të ku për e të parë sonde këtu në studia, falë Julit që na i soli këto mish, ka që mërgëllushëm, ka që mi muzikë të pastër, ke shqepi në gjuhë. Zotë i rujtë të gjithëve. Falemderi shumë, DJ Shaini, falemderi që ishe që naftove dhe ishim këtu me ty sot. Falemderi dhe gjithë miqve që ishin me ne live, po na dishin live. Shpresoj që të shihemi edhe herë të tjera këtu. Okej. Atëherë edhe herë falemderi shumë. Shifna të shtunën në 20:30 dhe të dielën po një dënor në 20:30 këtu në adresa jonë DJ Shahini Show. Respekt edhe herë, falemderit shumë. Nëse keni dëshirë të keni një dasë të kaq të mrekullueshëm që ta mbani mend gjatë. Ja, reklamat nuk lejohen, nuk lejohen. E keni Juli Mustafa në Facebook. Pak më vonë do të fillosh të kontaktoni. Do ta bësh atë grupin e madh tëndin ose atë si ta themun oazin tënd të lumturisë me veprat e tua, me emisione dhe me spektakle dhe i bie që do ta kërkosh lek për të bërë reklamën, kështu që. Absolutisht jo. Megjithëse un them të përfitoj nga rasti, thuaj atë çka për të thënë, na reklamo pak. Unë këtë herë pa lek se rënë tjetër dietë më bë. Ju jeni ju dhe ato që kanë qenë për atë, jeni support për mua sot. Faleminderit shumë edhe ty falë. Ndjehem shumë e fat që ishit këtu me ne sonde. Respekt edhe herë, faleminderit shumë të gjithëve. Natë mirë. Faleminderit gjithëve. Natë mirë gjithëve. Faleminderit shumë. Respekt.